Mëngjes dhe mirë se u gjejmë shikues të nderuar edhe me këtë emision të sotëm Pro Vita. Edhe ky emision është duke u realizuar drejt për drejt dhe si zakonisht kohëve të fundit flasim për COVID-19, për pandeminë, por kësaj radhe drejt për drejt me epidemiologun profesor doktor Nevzat Elezin, me cilin do flasim rreth asaj se çfarë krejt po ndodhë prej muajit mars, mund të themi lirisht, apo jo s'paku kështu dhe në vendin ton, e deri tani, profesor, fillimisht faleminderit që datë kohë nga tetova erdhët, kishit angazhime sot gjithsesi, po me gjithat, ja që gjithaj kur kemi nevoj për ju jeni këtu bashkë me ne dhe me shikuesit e Provitës. Profesor, temperaturat e larta, disi deri vonë na jepni shpresë se do e zhdukin virusin, por po ndodhe kundërta, do me thonë, ende jemi në valën e parë, ende kemi numrat mjaft të bollë shumë, stem tani kemi të lartë, po, madje kemi edhe rastet të vdekjes nga COVID ose me COVID-19. Epidemiologët, çfarë po thonë këtë drejtim, çfarë po ndodhë, por fillimisht normal le të filloj me vendin tonë, apo e pastaj gjithçka që keni ju të shtoni se megjithatë jeni epidemiolog, e ndiqni situatën, keni grumbulluar edhe statistikat për cilat do flasim pakës më vonë duke e promovuar. Ashtu them se jo edhe librin e juaj të posabotuar, i cili ka një kapitull të veçantë mu për pandeminë COVID-19. Njërësë është një faleminderit edhe juve për ftesën, dhe ka edhe ko që në përshpërshmëri të thosht nuk është diskutuar e kësaj teme, dhe pse ju në vazhdimësi e këni pas duke në gjekur për zonë atë emisionin të ndërë këtë javë, emisionin Pro Vita. Këni bo sa do që tjetë muq me promovimin dhe marin e masave të cilët duhet populli, ti në gjek e këni bo të hapur, e këni bo të kapshme për populatën në gjuhën e juaj, dhe me thonë dhe njërë dhe falimendurej emisionet e juja për këtë që populata sa do kutët jetë në vazhjimësi e njohur rrëth situatës e Covid-it, për asje se është smundje që shifni asë ndikuan temperaturët, asë ndikuan zgjedhjet, asë ndikuan dëshirat, asë ndikuan pushimet, pra jemi akoma në luftë me një armik të cilin gjithësësi nuk e shohim, por e njëjmë në jetën e përdiqme, njëjmë në familje, njëjmë në shëqëri dhe këshu më ratë. Pra, ata që fillimisht e tha që ju me shpresë se do t'jenë temperaturat ata të cilet do t'ullin numrin e rasteve mes mundje të Covidit, nuk është ajo. Pra, kjo është vërdetuar jo njëherë, por shumë vendet tjera mbar Evropën dhe botën, mes tem se temperaturat të cilat janë edhe më të larta se në vendin tonë, e kënë vërtetuar se nuk ndikojnë fare në ndalje në replikimi do të shëmëzimi të këti lojtë e virusit. Pra, edhe ata që ne presim javën që vjenë, nëse ditëve në vjenë do të kene në temperatura akoma më të larta të ambientit, por nuk shpresëm ne epidemiologës e dhe kjesëm dhe një ndryshim në aspektin asaj se të bënë të ndalë hovin e paraqitjes rasteve. Në gjithë të këti dhe konfirmuan edhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë që mos të mashtrohemi, mos të mendojmë se temperaturat e larta do e zvogloj numrin ose thënë më saktë do e zhdukin ose do e zbusin gjendjen me COVID-19 dhe apelojnë që të jemi vigilant dhe të parandalojmë për hapjen e më të tjeshme, do të thotë se duke e ulumtuar, dhe më thënë njerëzit shkenstarët strukturën e këti, është një virus e cili mirë zhvillohet në temperaturën 37 në organizmin e njeriu, pra kjo temperaturë dhe tishtë dhe jashtë nudit i pengon të virusit, por ajo që lidhët të shenë të shkenstarët që organizatë të botënore e shëndetësis, është se rezet e djelit, gjësisht rezet ultraviolete, në apsirat e jashtë, në më thonë, jashtë kurtoj një jetën. Pra atë që ne frigona në këtë mbaqën distancës, dhe me thonë, gjatësia këti virusit në kushtet të hapura, ku kemi direkt ndikimin e rezet të djelit, njësisht rezet e ultraviolet, dhe me thonë,
jo gjatësia e këtij virusi shkurtohet. Kjo jep një pak shpresë në këtë temperaturë të larta, domethënë, por jo kur kemi edhe diell, domethënë, jo kur kemi edhe rreze ultraviolete. Pra ka një ndikim indirekt, por jo edhe të lidhim me Celsius, gjithsesi me gradet e shkallës, por si se tash një herë thash zhvillohet shumë mirë në trupin e njeriut, ku trupi i njeriut ka temperaturën 36.5 deri në 37, një temperaturë standarde e cila do të kishte bërë mirë edhe në temperaturat e jashtme këtij virusit. Pra ndikojnë rrugët e rrezet ultraviolete në ndaljen e hovit të zhvillimit të këtyre viruseve. Ndalemi një qik tek retrospektiva, doktor, në fidhim kur u paraqit, dhe me thonë, në vendet më të lakta COVID-19, ne nuk kishim. Pas ta edhe kur kishim rastet e para, gjithë shka shkon të disi, mund të themi lirisht në kontrol dhe deri sa pritnim që, dhe me thonë, Kuba do të ullet dhe se do të stabilizohet gjendja të ne ndodhi mu e kunder ta momentalisht jemi ndër shtetet me më tepër të prekur me COVID-19. Kemi edhe raste të vdekjes me COVID apo nga COVID, ju jeni këtu për të na deshifruar se me gjithat dalon nëse nuk gaboj, nëse ndoj një person vdes, do me thonë, nga COVID-i dhe me COVID apo jo. Çfarë po ndodhë të këni, doktor? Dhe pastaj normal edhe një mendim të juen, ju lutem nga se edhe qytetarët besoj se ju intereson fakti se patëm zgjedhje, patëm tubime, u munduan, nuk u munduan, i respektuan, nuk i respektuan regullat e distancës dhe maskës, a do të thotë kjo se presim prapritje të numrit të prekurve me COVID-19? Se ti ne jemi në procesin e mbaqjes e provimeve, që të ndërlidhje edhe me zgjedhjet, dhe të ndërlidhje me të kaluarën, me masat të cilët të liruan në atë aspektin, u zbutën dhe normal me rritjen e numrit të prekurve me COVID, njëre si numër, të atyre që rezultim pozitiv, por për fatë keqë edhe një numër të konsiderushëm të vdekjeve të cilët janë të prekur edhe nga smundja COVID-it. Nga se shkojmë në të kaluar, fillimisht dhe më thënë në Maqedonia ishte ndër vendet që llogaritëshim se e ka bërë një menaxhim mjaft të mirë në aspektin e numrit që paraqiteshin ata. Mirë për ne epidemiologët, mrishë e shohim. Si shifni, pra ndaj mora juve në sondën e emision? Ne nuk merren për shembull të shohim një numër i përgjishëm sa është. Sot e kemi 200 gjipa të 500 ose 200, 100 e të këshëm rrat. Kretë në varët atë që në fillimisht organizatë e botënore shëndetësisë që përmente testime, testime, testime. Jo shifni që në vazhdimësi këta ditët që kemi kaluar dhe me thonë mesatarja e atire të infektuarve me numrin e të testuarve rritët nga 12, tash kemi arrit 13, 14, nështë që sot mund të dhe kam bërë 5.000, dhe përse kemi dikun një 96-7, më zë më kap një përfjale saksisht, dhe më thënë, por e dim që 700 sa teste e më bërë. Dhe më thënë, për qindja. Kur po kemi mbi 1.000 testime, dhe më thënë edhe numri por rritët, për shumë, gjem nëse nuk ga bëjë kishme 200 ca persona par dje ashtu. Por, dikun di, përseri edhe par dje ishte 13 e diçka, dje ishte 14, për qindja sot silët dikun një 5.000, dhe që kemi pas një numër më të vogël të testimeve. Më të vogël krasim ditëve të kaluara. Edhe numri është më i vogël krasuar me atë tjetrën. E çfarë do të thotë kjo, ju lutem tash, edhe shikuesit i kapin këto shifra ose këtë gjendje, çfarë po ndodh? Pra, kjo na vërteton neve se numri i atyre të cilët infektohen është në rritje. Pra, nuk është në zvoglim, nuk është në atë, por është në rritje. Pra, përqindja të atyre të cilët preken me virusin SARS-CoV-2, domethënë, është në rritje, është jo në ata se në tërheqje. Nuk di ku temperatura nuk dhe. Se, a i dini, do me thënë, si pas asaj që i kini, do me thënë, normal se ju edhe indiqni, apo jo, dhanat se qëfar pëndon në botë, qëfar thujnë epidemiologët tjerë, mjekët tanë këtu, jeni me gjithatë edhe kryetari shoqatës e mjekve, keni kontakte, merë një mendime. Qëfar pëndon, do të thëtë kjo se ne nuk po i respektojmë masat, apo thënë mësak, do shta eventualisht mës po përhapet edhe për mes ajrit, doktor? Këtu kemi dilema, se kemi edhe... Fakt është që prapët për mesarit. Nuk e kemi kundërshtu asë njërë të. Êshtë e fakt, në më thënë, të një nga ajo që lidhim se prapët për mesarit është distanca. Parësia se kemi momente që virusi i dalur nga goja hunda me të folur, me të shtitje ose kulitje, në momente, më thënë, aji mbjeton një ko në aerë, në më thënë, lundron dhe arinë deri të personit tjetër që ma afer dhe nuk mban distancë, më thënë, dhe mund të kaluaje, nëse nuk mban maskë, në më thënë, dhe kjo. Do të lidhim ata se atë që thate dhe ju, a respektojme, nuk respektojme.
u vërtetua se nuk respektojmë masat të cilat propozohen, jo vetëm nga ekspertët tu në Maqedoni, gjithsesi nga Komisioni për smundjet infektive, por në përgjithësi dhe më thënë edhe masat të cilat japën organizata botënore e shëndetësisë, po gjithashtu edhe mjek në mbarë botën të cilat detyrimisht merren me këtë studimin e këtij, treguen dhe më thënë se nuk janë të shumta masat të cilat duhet marrur. Pra është ajo që ne të mbajmë maskën në mënyrë të duhur, jo ato vendoje, hiqe, preke, putin gjep, shumë rada, dhe thënë, kjo njerë që nuk më edukua si duhet popullatë në mënyrën e mbaqjes e maskës, dhe që ne kemi promovuar për mes mjetëve të informimit në përmjet fletushkave të ndryshme, dhe më thënë, mënyrën e mbaqjes e maskës, mirë po si duket populli nuk e zbatoj atë dhe nuk e ata. E dita ishte se ajo që dikur qeveria i bëni vendet të izoluara në atë kuptimin me masa brenda vikendeve të jenë të izoluar, një karantin të thuash modern në të aspektin, nuk dhanë suksese këtë tek ne përrasje se ditën e hënë, kur ata masa tërhiqeshin, e bëshim të kundër të nësaj që bëshim gjatë vikendeve. Pra, nga se kemi qenë të izoluar gjatë vikendeve në thojza hap të zi, për asje se në për obore, në për kafene të ndryshme të improvizuara, në për ahengje, në për dasma, në për që përmendin këtë në thojza me kice dhe kështu më rrath, kemi pas raste dhe atje ku a vërtetu, dhe më thënë se mos respektimi i këtire gjërave e soli dhe më thënë që dikundi vende vende të kese një numër të konsiderushëm të rritje saj. Dhe kjo tani... Kjo tani, une respektu... Nuk u përgjigjet se valë nga ku të bime do kemi pasoj apo jo? Po, do të vje dhe ati. Do të thëmë se nuk ishte gabim në nëse qeveria mori vendinimin dhe i shliroj dhe më thëmë popën nga kjo. Mirë, po gjithë një duke dan dhe duke dan apel se duhet respektuar në masa dhe më thëmë ato që përën bajtja maskës, bajtja distancës dhe higjena personale shumë e nevojshme, dhe më thënë, që mos për mes duarve të kontaminuara të bartin, dhe më thënë, në për sende, në për teshën, në për lëkurën e hundës, buzëve, sësive, dhe këshumë e ratë. Nuk e respektuam ata, dhe më thënë, nuk ishte ajo që ka bo gabim qeveria dhe shteti, nuk e di qëfar, se nuk është e vjetë në shteti, dhe më thënë, që boni lirimin e këtire masave. Kemi shtetit të cilat absolutisht asë nuk ka. Mirë po, ose u e kam lënë vedijeve të qytetarëve të vetë. Kultura e njerëzve e bënë dhe më thënë që ata. Dhe që ka të nadi? Filluan ata që edhe me izolime, më thënë kërë kishim kone karantinit, kishim numër të konsiderueshme të pareqitjes me sëmundjet të Covidit. Po edhe mbas lirimit. Dhe që ka të menduan populata, me çantit të rrit, edhe me shu kishim të sëmuar, edhe me jo të izoluar kishim të smuar, edhe fillun, tash mësë si se respektojnë, dhe më thënë edhe mbaqen e maskave, dhe ata. Lirimi i kafeneve, shumë mirë janë protokollet... Nëse zbatojnë, fantastike, dhe të mundshme, mirë po ajo që ne nuk e kemi atë kulturin e përgjishme të mbaqet së maskave, se e kanë japonezët, ose dikush tjetër, edhe Kina. Do shta për hirë të vërtetës, doktor, se edhe në fidhim disi na utuat, mbani maskat, mos mbani maskat, ja, dhe ditë kohës ne dy po flasim se duhet mbajmë maska, ne momentalisht nuk mbajmë, ju e keni, edhe unë e ka maskën, por nuk e kemi vendosë. Kemi distancën. Kemi distancën. Që ti mos i ujtojmë të sërisht. Kemi distancën dhe, pra, dhe atje, ku nuk ka nevoj të mbajt detyrimish maska, dhe se respektëm distancën dhe jemi një ambient familjar, ne nuk kemi nevoj të mbajt maska, në më thonë, nuk këtë detyrimisht ajo që ne ngujohën me këta. Pra, por nëse ne futën e me një veshërbim, futën e me një ambient të mbilur, ku kemi prezencën e një numrit të konsiderueshëm të populacës të cilin nuk i njohën, në më thonë, dhe nuk e dim që ka mund të sirë. Se kush me kë ka pas me simptome apo pas simptome, pra atëherë është e përgjithshme dhe detyrueshme, si më thuaj zimeve të qeverisë ose komisionit për smundje infektive, është që të mbajnë maskën, distancën dhe përsëri do ta them atë që është higjiena personale. Dhe gjithë kjo na sjell, domethënë, të mbajtja e zgjedhjeve,
të cilët... Ishin regull, ishin të detyrueshme, pat protokole, po jo në gjitha të bimet u respektuan, nga jo që pama, po jo në rjetet sociale, apo në... Udhëhecit e partive politike të ndryshme në shkrojtë një kodekse dhe të respektojnë, dhe me thënë, masat, të cilët u propozuan nga Komisioni për smundjen infektive, dhe se fillimisht filluan mirë, mirë për duku nxehur situata, duku u tubuar njërzit, disi haronin të mbajnë maskat distanca, shumica atyre dhe me thënë, imbajnë një maskat, për imbajnë në mënirë jo adekate, në në qaf, në krar, nuk e dime dhe ku, kështu që nuk e mbajnë, dhe me thënë ajo që, dhe, nëse ne patëm një shkoll që e kaluam darkat në kohën e muajt e Ramazanit, në fund, ditëve të fundit, jo para, se ka respektu, popullë shumë mirë ka respektu, po ditët e fundit dhe me thënë, filluan darkat, dhe shkuarja në ditën e Bajramit në gjami të familjarë dhe shumërat, patëm pas disa ditë dhe patëm një numër bukur të rritur dhe me thënë të këtine rasteve. Ndodhi edhe, mos përmendim tani vetëm Bajramin në të, por ndodhen edhe disa tubime tjera fetare, si që ishte ajo e strugës edhe këshume ratë, të cilët e vërtetuan. Që do të thëtë se tubimi absolutisht nuk arsyetohet nga se tubimet po sjedhin edhe rritjene përshkaktojnë. Nga revolti, nga revolti kësaj, nga revolti kësaj, qeveria sole i vendimin që futin karantin një pjesë të disa qiteteve si që Shkupja ndaj këndej, dhe shka bon, bon egzodin. Bon egzodin shkohan, dhe me thonë, në një vend ku kishim dinderim tre raste, struga, ori, kishim dinderim tre raste në ditë, pas sot të ditëve, dhe me thonë, arritën, ditë cifrorin, 20, 25 edhe këshumë ratë, kjo e vërteton, dhe me thonë, se mos respektimi dhe levizja ti në personave të cilët nuk kanë simptome, janë ata të cilët e bardin edhe smullin. E përhapin smullin, dhe me thonë, në kushte, dhe me thonë, ku nuk mbat maska, ku nuk mbat ata. Dhe kjo e ndëlidhen edhe tubimit, të cilët edhe ditën e fundit të zgjedhjeve, ditën e kremtimi, dhe me thonë, i disa partive politike në mënyra të ndryshme, në mbrëmë dhe vonshme, dhe me thonë, ku shifi në për ngjezime të ndryshme, fotët të cilët i postoshin vetë ata personat, shifi dhe me thonë se ka persona që fare këtë distancë nuk e kanë respektuar, nuk kanë mbajtë masë, dhe me thënë, po mos përmendim se në këtë vende nuk ka pasur akoma fare mundësia, dhe me thënë, e mbajtjes e higjienës personale, për arsye se aty shifshim përqafime, shifshim plasje të duarve, dhe kështu me radhë. Urojmë dhe shpresojmë të mos kemi pasoja nga kjo, se më veç kaloj kjo, por letë të jetë një këshillë juaj që si të sillemi. Kjo ka qenë ditën e mërkurë. Akoma nuk është faza e fazës inkubimit të virusit, dhe me thënë, dhe të tashojmë se si ndo të nga dalin. Nësi epidemiologë e presim një rritje drastike të këtire numrëve, mërënda 5-7 dërim dhe ditë, dhe me thënë, ata ku presim në dhe me thënë që të fillon të zhvillon, zhvillon. Fatmirësisht, kjo populatë e cila ka përcjellur zgjedhjet, ka përkemtuar dhe ka festuar, janë populatë moshës sëre, mësë të e përmi dhe me thonë, dhe të shpresojmë se do të kalujnë me simptoma të lenta, ose pas simptoma fare, inshallah nuk do të kemi rastet të vdekive, por do të kesha shumë një apel këtu, që këta persona në ditën e vijim, dhe me thonë, mos kontaktojnë prindit e tire, mos kontaktojnë të moshuarit, të kenë një lëjë distanse nga i tire, këshu mund të i respektojmë, dhe me thonë, që mos vje virusit dheri të ata personet të cilet kanë edhe një histori të smundjive të kalushme. Juftova me që edhe ne, apo jo duhet të pushojmë, edhe ne do me thënë kemi një plan program me cilin funksionojmë dhe po jo, edhe punojmë apo jo, dhe më mërmenja që pytu tjetë emisioni para fundit për këtë cikl, dhe jo rasisht desha do me thënë epidemiolog të kemë në studio, për të na informuar, për të na dhënë cakshida se si tani neve gjatë stinës e verës, kur deshëm apo jo, kemi nevojnë do shta, edhepse nuk është ndaluar të shkojmë apo jo në pushime verore, në detë, duket edhe pishinat janë hapur, atëherë neve na duhen këshida dhe besoj që ata të cilë dojnë dijekën emisioni, sa do pak nëse veç shkojmë dikundi, ose dasmet nuk po ndërprejen, doktor, nëse profesor në regull, nuk ga bëja dhe nëse ju pëtoj doktor, po profesor doktor jeni, me gjithat ligjerus, në duhen këshida
edhe nëse eventualisht janë anulluar ca dasma në për hotelet të ndryshme me qindra persona ku kanë qenë të ftuar, me gjithat edhe ahengjet në shtëpi po bëhen, do shta me numër më të reduktuar, por kemi takime, kemi afërsi, cilat janë, ose spaku nga tregoni nëse më veç po takojemi edhe pse po thoni gjatë gjithkohës distancë, mask, po disi njeriu kur po afrohet me të afërmit e tyre, me familjar, me kushërin, disi po lirohemi, doktor? Kërë për këto nga vimi. Pra, këto nga vimi drastik të cilin e bëjmë. Mendojmë se ai familjari jo nuk ka kur gjo, mendojmë për vete se ne s'kemi kur gjo, pa ja që mund të ekzistojnë simptomet, pa simptome, me simptome, mund të kena virusin e vete. Dhe me thënë dhe afërsia sekondi, jasaj se ne shprejmë një gzim dhe ati familjarit, e përqafojmë përshëndetina, e bëjmë atë që ne mund të apërcjellim ati të cilit nuk ka fare dhe këshmerat. Pra, në të kësha pëllu, në të kësha pëllu, dasma duke mjë ndalur. E të vdekë kur ka pas dasma duke mjë ndalur. Mirë po, nëse këta dasma reduktohet numri i tyre, bën me një ambient më të hapur. Nuk ka nevoj tani, nëse ne përcjellim një fëmijë ose ne marrim një nuse ke shtëpia, tani ne të rrumbojmë 200-300 me një ambient ku s'ka kushte dhe kështu me radhë. Ambientet e hapura janë përsëri të vështira se aty ai moment i gëzimit, domethënë, e haron ata. Mund të kisha thënë se po të pas mundësi do të kisha ndaluar dasmën të gjitha. Parasia se është vërtetuar se aty ku ka pas darsëm, ku ka pas ahenge, ka pas edhe shumë familjarë të cilët janë, mund të them, në këmë pasën edhe në familje, këmë përcilë vajzë të familjes time, pe kemi baj 4 vetë, 5 vetë, të këtë atane, dhe i këmë thanë, asaj bijes time, i këmë thanë se të shpresojmë një ditë nesër, nuk do të më dhije se Covidi dhe ne do të manifestojmë në mënyrë atë rejë, dasë më mund të bëjë edhe më vonë, kur bëjë edhe fëmi, dhe këshu më ratë. Pra, unë dhe kësha pëllu, dhe më thanë që mos rehen njëzit të bëjnë dasma. Për asie se për fatë kjeq, dhe më thanë, ka ndodhër, dhe më thanë, dasmat më ndetë të shëndronë në mortet të ndryshme, por jo një nga këta familje për tjenë në lishmëri disa personat të tyre, dhe të apë një tragedi për fatë kjeq të cilin askush nga ne nuk dhe ta këshim të shëru, para se të bëjmë dasma. Mirë po, mund bëhet vohën ata. Dhe dita atë që përmendet fillimisht, dhe më thanë se vinë koha e pushimeve. Po, edhe është që është diskutabile, shumë kush për shembull ka vendosë se nuk do shkoj për shkaqe preventive, por kemi ata ende të cilët do me thënë jemi në dilemë të shkojmë apo jo, po edhe do shkojnë, edhe do me thënë neve na duhan këshilla, si sidhemi nëse veç vendosim të vizitojmë do me thënë vendet të ndryshme, vendet bregdetare, plajin. Nëse ne bëjmë një tradit në shpi, me zveri, në shosni, në vendet publike, në kafene, në parqe dhe kështu me radhë, është e mundshme shkuarja në pushime pa droje dhe pa pasoje. Pse e thamë të? Pra si e se vendet të cilët merën me turizëm, isha në vërtetova, në më thënë javën e kaluar, vërtetova se këta kanë marë masa të duhura, të asaj mbaqjes së distancës, në thënë ata krevetat, dhe se mund që më e afroheshin dhe krevjata si ato tavolinat që kemi në për restoranet të ndryshme, nëse je i një familje, nëse zbashku me këta darkone dhe kështu me radhë. Pra, nëse ne këtë e formojmë këtë tradit të mbaqjes së distancës, mbaqjen e maskës dhe mbaqjen e higjienës personale, janë të mundshme të thonë pa pasoja dhe pushimit. Momenti kur futet në ujë, këtu desha ndërlidhem, a ka gjasa kur të futemi në ujë të kapim virusin? Si funksion, nga këndështrimi epidemiologëve, gjithë një normal, se ne jemi lajin këndrejtim. E këtire vizitorve dhe ose pushuzve, në qëndrojmë në kamp, bisedojna, dikush futet dhe me telefon në ujtë, dhe me thonë, nuk e ka sa i bën not. Po me se bën not, nuk ka asë një rezik. Nuk ka asë një rezik, për asje se... Virusi nuk qëndrojnë në ujtë, do të thoni? Jo, për asje se, flasim edhe për djetin, se ati kemi edhe në klorit edhe këshumë rat, por edhe në pëshina, për asje se pëshina gjënë të klorizuara me klor, kështu që janë disa pjesë të cilët janë kundër virusit dhe nuk mund të mbijetojmë ata. Do të thonë kjo aspekt nuk ka rrezik, nuk ka. Pra përsëri do të ishte ajo aspekti i saj, nëse ne afrohemi njëri me tjetrin.
Më thash, isha dhe pash që jam befasur bukur mirë në Shqipëri, tash së diafo, mënirën përshimë se si lishë në të në momente që futeshe në veshërbime. Para se të futeshe, atje kanë vëndu dezinficiencë të ndryshme, nëse nuk ke maskë, ato shqiteshin maskat, e mërshim me vetë ishe ditirume, dhe më dhe kur dalë shë gjithë, talë varicin, me shmim normal, si me blenë, më thana atje ku vëndu ku blenë. Jo diçka të përfiton, më thënë ishe shumë mirë, dhe kur dalësh duhet përsëri pas pronë dore dhe atë. Ashtu si që është protokolli të këne, apo jo veterinë? Ne, edhe atje, mi po qka pa shumë vërëtje, ata nuk lishin të afrosh. I luhet të thënë marë distancë. Shumë ka pëlqej, dhe më thënë ishte diçka evropiane. Më thënë, ne kemi shajsu e dezet, kemi i thanë, dhe fërësua dezet se janë shumë tëftot, janë ashtu andaj, këndaj. Patë edhe ata rasën, patë edhe ata shtimin e numrit të ata në... Po, por ende nuk kanë sjellë kurfar po masa preventive. Vende disa gjëra, dhe më thënë, shkollat andaj, këndaj, por ishte problemi, dhe më thënë, ata që thonë, më falë mbaja distancët. Ka filluar, dhe më thënë, edhe në Shqipëri e jo që ishte të mbash distancën. Atëherë, në cilat vende më së shumti nëse jo në mbajmë distancën, do me thënë, në veqë bimë, eventualisht në një këshilë ose si shenjë, parandalimi, apo jo, në qka më shumti të kemi kujdes që eventualisht më së prekim virusin? Da, me thënë, kjo është momenti i ndarkimit, kur bëjmë, do me thënë, marjen e ushqimeve. Dë kësha apelu, do me thënë, nështë të këta objekte të tërterike, do me qërtojnë për këto që e thamë. Por është e mirë, dhe më thonë që nëse shkohat në pëshime, sa mund më tepër, dhe më thonë, darkën të pregatitin vetë, parasje se dhe jenë shumë atë sigur se sa me një ambjen dhe kundi ku është da. Parasje se gjatë pregatitje se asaj dhe gjatë servimit, kalon një periud kohë, dhe më thonë, ku bartën ata. Ullja temperaturës ushtimit mund dikoj, dhe më thonë, që një kohë, dhe më thonë, ushtimit të mbjeton në këta. A e nuk merë dire nga mukoze e gojës, por këto janë momentet të cilët mund të vijet dhe me thënë dheri tek ajo që... Eventualisht nga pjatat e përdorura të nuk dim sa do kënë mundësi të sterilizojnë botat. Jo, në këtë aspekt të me thënë janë këto objekte të telerike... Si është abanale, po me qëta që janë shumë më rëndësi. Objekte të telerike kënë arritë dhe me thënë ata që kushtet e higjienës rreth servimit e kënë në nivel të lartë për asje se tani ma nuk lanë. Në rekur, jo të gjithë shkojnë për hotele, doktor? Po, jo. Edhe objektet edhe më të vogla, dhe më thënë, që kanë një kapacitet të vogla, dhe më thënë, ata i kanë arritë, dhe më thënë, standardin që jene të imbajnë bukur mirë, dhe më thënë, të pastruara, dhe ata. Nuk është e problemi i kësaj bote. Ja? Por, nëse ka mundësi që ta marë një kafe në atët plastikës një përdorëshë, merë ato, më thënë, jënë disa atët që mund të prevenojmë. Që mos dishosh në ta, ma ishte kështu filxani, mos ishte ajo filxani. Dhe me thonë, sa më tepër të përdore ato. Në atë aspektin të atëmi, dhe të ndikojnë edhe ekologjistë dhe thonë, mjaftë ma me këta të plastikës edhe kështu me ratë. Po, në regullë, besoj se tani gjithë e mi kuptojnë këtë qështje dhe këto informacione, këto këshida që po na jepni, nga se kemi të bëjmë me një virus i cili nuk është aq i lehtë dhe për cilin pak dim, jo vetëm ne, po gjithsesi edhe mbar bota pe lufton, nuk kemi ilaçe, nuk kemi vaksine ende, dhe shpikur do me thënë, po merë jetë. Prandaj edhe jo rastisht ne do të tetruam gjatë gjithë kohës duke folur për COVID-19 edhe në emisionin ton, po edhe në mediumin përgjithësi, po edhe në media tjera, edhe në portalet, po besoni, zatem edhe asgjë tjetër nuk po flasim përveç. Po. Kësaj situate, në një muhabet, në një bisedë tjetër nuk po shoh se kemi mes veti, pa marrë parasysh se me këta kohësh. Gjithë jemi disi në një farë distance, mos them tani, shohim gjatë gjithë kohës virusin edhe pse është i padukshëm. Kjo është parasje se, kërë përmendim në thëmë pushimet, në terapin që ka dhënë organizatë botënore shëndetësisë, për edhe ekspertët, e kësaj, japin dhe dhënë të dhënë se kanë nevoj edhe për vitamin, D3. Edhe gjastinës verës? Po, kjo është ajo që në rrasë ne dalim të dhënë në pushimet, dhe marim një vitamin D3 të natyres, dhe dhënë nga rrezë dhe djelit dhe të ishte, dhe dhënë një prevenim ose një ata. Pra, shkuarja në pushimet dhe të ishte, dhe dhënë nga aspekti njere fizik dhe preventiv, dhe të ishte shumë i mirë, por mos harrojmë se ki COVID që zgjat, dhe do të zgjas, përësje se ju në sigurisht që të pini pjeqe dhe asaj se si në shkrimë të gjithë, po, edhe do të zgjase, do të pregatitën edhe psikisht njëzit të cilet një kohë janë lodhur, dhe me thënë, rreth asaj, që kanë luar disa muaj, dhe me thënë, që më merë në me ledzimin e kësaj, me foljen e shështëni dhe kështë më ratë, dhe kështë që duhet trajtimit të botë edhe
pak të largohet nga ajo përditshmëri në ambientet e përditshme, domethënë pushimi është më së i domosdoshëm të edhe në aspekt psiqik, besoj. Edhe në aspekt psiqik, por mos harrojmë se duke u shpërndajtur pak njerëzit, do ta lëm pak atë afrimin e distancës, domethënë do shkojmë pak më distancë më të largët, kështu që do të ndikojmë domethënë edhe në uljen e numrit. Pra pushimet janë të mirëseardhura, do kisha apelu të qeveria, personat të cilët nuk kanë mundësi këtu në të shëpërë në adhja për subvencione, që të mund njërëzit të mundet edhe disa ditë më thënë, të timbulojnë ata që s'kanë mundësi dhe më thënë, të ndimohë që të shkojnë edhe në pushime, jo vetëm në vend, për asje se më që njërë nuk përfatkesh nuk kemi detë, për kemi dhe më thënë liqene lume, kemi vende fantastike edhe në male, të cilë shumë Spaku, pak nga, të largohemi nga një përdiqëmëri, por, keni fjallën apo jo, jo që të hiqen nga jo dhe në aspektin psikik pak të ndikojm në uljen e asaj presionin të cilin e kemi të përditshëm rreth kësaj. Unë përmend edhe studentët, pata rastin të shoh 3-4 ditë ku kemi pas provimet, në aspektin organizativ ato që janë dhënë nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe gjithashtu nga Ministria e Shëndetësisë, vërejta dhe më thënë se universiteti ka bëha të shënimit e vendit të distancës, dhe më thënë afërnizu me dezinfekciensat të ndryshme, maska, një të detyrueshme të gjithë studentët të mbajnë, mirë po arrujnë studentët dhe më thënë para se të arrinë këtë dirë të universitetit, përse rinë rinë grumbull. E kjo është ajo që frikohështë edhe Ministria e Shëndetësisë, edhe Ministria e Arsimit, frikohështë se deri aty ne do t'i ndikojmë, do t'i mbajmë ata rregullat. Por deri sa arrin aty, do të thonë, studentët vinë me vetura, nga 3-4 vjet në veturë, 5 veta, vinë me transport publik, do të thonë, dhe këtu frigona, do të thonë që ki sesion që është jashtëzakonshëm në këtë aspekt, do të thonë, me ligjëratat DC-a bëhen, do të thonë, vetëm për pjesën praktike, shumë studentë bëhen vetëm borsh, por vetëm e vetëm nga jo që mos vije deri te grumbullimi i tyre dhe përhapja e smundjes së vitit. Pra, përsëri, domethënë është një nga faktorët ajo që duhet të na futet në kokë të mbajmë distancën. Dikun sot lexova, nëse ne vendosim si popullat, pa marrë parasysh fen, pa marrë parasysh gjinin, pa marrë parasysh moshën, dhe i mbajmë 30 ditë maskat, dhe i mbajmë distancën. Mendoni se ashtu do e Jo se do të zvoglojmë për hapjen, jo se do të zvoglojmë edhe do e shputim zinxhirin. Po e shputim zinxhirin edhe ato, unë nuk them se 100%, po 30 ditë më thonë janë di faza të inkubacionit, da? Di faza të inkubacionit. Ne ta përfundojmë s'pa ku valjen e parë. Ato që për shembull e bori, kemi fakte, dhe më thonë, këta nuk e folim se na ka shku mendja neve, por janë fakte, se patëm dibrin. Dhe kjo na vërtetoi, dhe më thonë se në atë periudhë kur dibra ishte karantin, pam se numri erdhi në zero. Pra, nëse ne jemi dhe e duna vetën, e duna popullin tonë, e duna familjen tonë, e duna shtetin, ne duhet definitiv më ka hardkoha të respektojnë këta masa që mos e detyrojnë që marrë të fosën, të futën në një atë dhe do të kishte një, unë nuk jam për ta, përsëri dhe nuk jam për ta, dhe të futëshim dhe më thënë me një ngatres, dhe të futëshim me një depresion të të tire personave, jo vetëm të dërive të cilët janë asë energjikë dhe kanë nevojë domethënë për lëvizje, por edhe tek njerëzit më familjar që janë, tek njerëzit në moshë domethënë të cilët në vërtet kanë nevojë të bëjnë ata 10 hapat, 50 hapat në rreth oborit të tyre të kështu me radhë. Pra, përsëri do të shoqërohen, hajtë të bëjmë, do isha lut popullatës të bëjmë një marrëveshje gentlemane, ashtu si vendosëm të bëjmë edhe zgjedhjet, që mendoshim se nuk e di ku do arrijmë dhe çfarë të bëjmë. Tani të bëjmë, dhe më thënë që të luftëm Covidin, dhe më thënë se nuk kemi zhjede, nuk kemi pushime. Në apo jo të bë... Të bë një kontribut të konsiderushim në të mësatë. Në një farë vetë izolimi, do thoja, jo socializim aq i malë si që jemi mësuar, ashtu, ma mërmenja. Ju e përmendet vetë izolimin. Unë që se thënë, mu fetë për fatë keqë. Këmë vërej, dhe më thënë, disa ditë dhe që jam marë me këta, që thona, shpesherë, nështë edhe nuk folim shumë për vërejnë atë e unë e kam atë veti, ka njërës dhe cilët bukur mirë i kanë konsideruar dhe i kanë bajt vetë izolimin, për kundra zi, njërës dhe cilët kanë në familje, kanë atone, në shefin rastet dhe dalin, dhe më thënë,
nuk e mbanë izolimin edhe tënë, dhe kur qohesh mas ditë, dhe ka qohu ke një afrët i ti, dhe thana i njeti personet ta. Tha, ata të cilët nuk respektojnë, dhe më thamë, jënë të dëmshëm, jo për vetë vetën, sa jënë dhe më thamë për rethin. Dhe, nëse ne kemi kujdes rreth asaj që të sillen në një disk ku i njohëm dhe ti mbajmë këto masa, do të thonë, na futim këtë zinxhirin se e merrin qafat ata i cili bën një respekt ndaj vetvetes dhe familjes dhe shoqërisë. Tani nuk është ema budall, thojse, se sa i tjetri i cili nuk respekton dhe dëshë ditën e tij. Ne kemi pasur në ditën e zgjedhjeve, edhe këtë e kam vërejt. Me një familje ku kemi pasur për shembull me Covid pozitiv. Një familje e ka mbajtur, s'ka dalë votoje, për arsye se ditën e zgjedhjes i ka dalë pozitiv. Tjetri, e cilë ka pas shtëpi, ka pas mundësi të votoje, familja e tij, domethënë, nuk ka votuar shtëpi, shkon në zgjedhje voton. Domethënë, këto janë ata. Dhe se e njëjta gjë në për gjithë Maqedoninë flas, për arsye se kemi kontakt me kolegë të ndryshëm, edhe epidemiolog, edhe një kam, të cilët tregojnë se disa nga laboratorët, disa nga laboratorët që bëjnë testime, nuk i përmenda jenë private publike, ata dhe të bëjnë organet ata që jenë dëgjojnë, po, nëse bëjnë teste private, u a konfirmojnë, jo me shkrim, u a konfirmojnë testin pozitiv apo negativ, dhe se nuk e majmë shefet, dhe më thonë, dhe nuk jenë të, dhe më një ku amë, për thënë, në fungut të këtë terminim, dhe nuk e shërë, nuk e njëgën, vetëm se kur paraqiten ata më përshkruaj këtë, më përshkruaj këtë, më përshkruaj këtë, më thon ku neve na dishon për shembull se ka të sëmuar në familje ose dikund me të. Dhe këto raste gjithashtu bëjnë shumë dëmbën dhe kisha apeluar domethënë që tek të laboratorët njëherë së pari të lus ata të cilët mos e bëjnë këtë, për se është edhe kundër vajtje, dhe është një shkelle drastike. Është dëmshme për mbarë shoqërinë, madje edhe për vetë ata, po, të cilëve nuk ja japin apo rezultatet, po. Të jenë në kontakt. Këtë nuk e dinja të po, po, nuk pas në dëgjuar. Mjaftë që kam diskutuar, domethënë dhe të jenë në kontakt me mjekët e anë, domethënë, dhe nuk duhet, nuk ka diçka që duhet mshehur. Përkundrazi, Malizi i patur me emra, me emra, dishin listat atë njërë, dhe pra Malizi ka lu shumë mirë, për asyje se nëse dikush më shef mu dhe më di se unë jem në vzat e lezi, hajë do të largohet, se kërë di se jem i smunë, nuk afrohet. Nuk afrohet atëre. Edhe pse nuk beson. Niko, ajo friga, eksiston. Si epidemiologët e sharojnë këtë rast, cilin edhe mjekët ma kanë konfirmuar, edhe ata habiten, dhe me thanë, se si mund për shemë ndodhë në një familje, njëri tjetë pozitiv, shumë të tjerë jo, ose për kundrazi, 3-4 me një familje janë pozitiv, tjetëri jo. A ka të bëj kjo ndoshta virusi sulmon tip të gjakut të caktuar, apo ndoshta kemi të bëjmë këtu me imunitet dobët, apo si është, e keni trajtuar, e keni sharuar këtë? Jo, infekcioni është. Në dhe pa marë parasisht, nëse nuk respektohen këto kushtet të cilet para prakisht i përmendën distancën, masken, dezinficiencët e ndryshme, infektimi bëhet. Nëse nuk respektohen këta. Pa marë parasisht grupin e gjakut, pa edhe imunitetin. Se shpeshe të gjëjmë edhe te, unë kam një imunitet të fortë edhe nuk më gjenë gjë, edhe ajo në gjallë. Hajde të infektuar, nëse bën testin pozitiv, nuk ka simptome, por infekcioni është. Të një është e momenti kur me një familje, dhe thënë një afërsi që konsideroa shumë e afër, dhe thënë nuk mund më vazhë distancë me njëret e familjes, të familjes ngusht, me fëmijët, me shoqen, me bashkëshortin, dhe thënë, dhe tani ka një bashkëshort është pozitiv, tjetëri negativ, edhe kështu me radhë. Ndodhin edhe rastet, tita po. Shumë është mbarë, dhe më thënë, në fazën e inkubacionit. Në qëfar faza është ai cili është infektuar? Ai në kujton edhe një herë, ju lutem, profesor, sa ko ishte, domethënë, faza e inkubacionit, se edhe këtu po ndryshojnë tash statistikat. Dikur, kur të gjonim se dikush është pozitiv, duheshte, domethënë, 10 dit, apo 15 dit para konfirmimit se është pozitiv, të miren kontaktet. Tash e shof, si pas algoritmi, domethënë, i paracitem vetëm atyre që janë 7 dit, para prakisht kanë kontaktuar, pastaj simptomet kemi ditën e 7, po thonë, paracitën, 8-ën. E, kjo është e karakteristike ku mund të ndërlidhet me grupin e gjakën dhe me imunitetin, dhe me thanë. Jo të gjithë njëzit, shumë varet edhe pimarës e dozës. Dhe thanë, qëfar doze pranojmë. Edhe kjo është e jo periude inkubacione që i thonë ne. Paracitës e Covidit, ku Covidit e ka, dhe me thanë, nga 1-14 dit, ha? Dhe thanë, minimum 1 dit, maksimum 14 dit edhe thonë ata. Ku
kur fillojnë ta. Sa sasi është. Më thanë, kjo është ajo. Një individ infektohet. Nëse bëjmë testin që është pozitiv, ha? Pa është infektuos. Dhe tjetër. Bartës, po. Më thanë, bartëve dhe tjetër. Për momentin, në momentin a është, a nuk është. Këtë janë ata 5 ditë, dhe më thanë, diskutabile, ku kontakti... Kur është me rezikshëm personi infektum, kur i ka simptomet, apo para se të konfirmojnë? Kur i ka simptomet, në shumë hikim. Si të përvejt kolitim, hikim, më thanë, nuk është me rezikshëm. Ata të cilët s'kajnë fare simptome, jenë më të rezikshëm për shpërndarjen. Por, në më thanë, në momentit që dishoha se është dikush pozitiv dhe nuk e ka bua akoma testin, duhet izolohet. Pa marë parasysh, a është... A i ftofun, apo me grip, apo... Qarë të jetet, në tjerë një lodhje, mund të jetet një lodhje që jep simptomet e një dridhje mbrëmje, një etheve dhe kështu me radhë, më thënë, ose një temperaturë për 37 situata edhe të gjinje femerore, dhe më thënë që kanë fazat të ndryshme të ciklit të tire. Edhe atë ndryshon temperatura, është fakt, po. Pra, ne nuk do të shumë njerë një rritje temperaturës. Pra, nda eksiston konsultimi me mjekonama, po jo, për shto simptom ndryshon. Pra, kjo është ajo që ne thunë në primarje doze dhe infekcion mund tjetë e infektuar, por sa është i aftë që të infekton tjetëri në është shumë rëndësi është. Sa të jonaj simptome. Ka person që nuk flet, nuk të shtit, nuk kolit. Edhepse ka infekcion e nuk infekton tjetërit. Dhe kjo e momenti që ne mund të lidim dhe thënë një familje shumë të afrë dhe thënë me pozitiv dhe negativ. Dhe nëse, në vazhdim se i dhe thënë, mbajnë distancën. Nëse dikton familjarin se ka apo s'ka, është mirë të mbajnë distancën dhe të largohet dhe të mbajnë protokollet me ushtimin e veçantë, me jenë të veçantë, dhe thënë, me banjot e veçantë e këshumë rrathë dhe në veçantë është shumë mirë dhe thënë, të përdonën letrat të cilët jam për një përdorim dhe... Edhe enët mundësisht e plastikës. Profesor, ju lutem për shkak, mendoj se është më rëndësi, për shumë dhe në familje kemi një pozitiv të zëmë. A guxojmë apo jo spaku 5 minuta që ndrojmë, që normal t'i afrojmë spaku ushqimin e jo vazhdimisht taljam të dera, ose për shumë, a ka gjasa nëse e mbikëqyrim, do me thonë normal, hapim derën 5 minuta që ndrojmë renda, indikmojmë cak me mask normal dhe me doreza. A ka gjasa atërë t'infektohet? Atëherë nuk do të ishte normal se çka bën personeli mjekësor në për spitale. Ai afrohet pacientit, i jep infuzion, i jep. Pra, e mundshme është. Nuk i lëmë ata njerëz dhe më thonë me në dorë të Zotit dhe në një dhomë të izoluar dhe mos ja bësh edhe një bisedë dhe kështu. Përsëri këtu në distancë. Fatmirësisht në ditët e sotit shumica e familjeve më thonë kanë shtëpi të mira dhe kështu me radhë. Aerosia e dhomës edhe kështu me radhë. Dhe pse këto persona nuk janë të shtrim, nuk janë invalidë. Raset e rënda, dhe më thënë, jëmë të ospitalizohen. Dhe më thënë, këta mund të abojnë në aerosin vetë edhe të, dhe më thënë, kjo është vështë luks, kur mund të abojnë vetë dikush edhe. Por, dhënje në një ndime, një afrumin në një ushtimit edhe të, dhe më thënë, nuk a, por, kure këtë dhe shbën këtë, dhe është në tjetër, marrë është ditë i zivjensës, që se fitonë duart, merat sprenë dhe këshumë merat pak ambientin e tje, dhe kjo është një mundësi, dhe më thënë, ato. Unë e përmenda edhe herë në gjithë qëtër, kur isha në linjen për mes online. Ishit për emisionin e mëngjesit, për programin tonë, për provita e fëmijë, po kemi pas, dhe më thënë, shumë kujdes, kemi pas shumë kujdes, kemi pas shumë kujdes, dhe më thënë, në atë aspektin dhe... Nuk u infektuas kush prej familjarve të juaj? Dhe nuk kom shefësit, në është atë, mos e kom kalu me simptome, pas simptome, jem në shtruar testit për imunoglobulinat, për sërim këndal negativ, edhe mua, edhe fëmijëve, dhe më thënë. Do të thotë nuk e keni kaluar. Asë kemi kaluar, dhe me thënë, asë pas simptome, asë me simptome, dhe me thënë, asë i gejemin, asë i gejemin, dhe me thënë, përse i kemi dalë negativ, kështu që jemi dëshmitarë të asaj që, dhe me thënë, jemi përkujdes, dhe me thënë, për një ku bëm edhe i gejet të shoqës, dhe me thënë, ka dalë të rritura, me një imunitet solid, dhe mos të është mullerë në rëmë. Pas emisionit imunitet i solid, do në asharoni, nga se dhe ne ju testuam një pjesë e gazetarve. Oke, në regull, dola jo rasisht e erda me ju. Dhe më thanë studio, nuk e kam kaluar, nuk... Po, ka ndohë, dhe më thanë, ditë në ditë për para, dhe më thanë... Do të që më te për truemi prapa, po jo, në base nuk e kemi kaluar. Profesor, ju lutem shkurtimisht si epidemiolog, si kryetari shoqatës së mjekve, dhe më thanë, gjithë një pëtë të qaj këtë, se me gjitha, dhe më thanë, ju përfaconi edhe mjekët tana, po jo, mbi një mje qa... Absolut. 500-600 u bënë. Në bënë edhe më shumë. Edhe më shumë, po urajt shtohen edhe dyfishohen. Institucionet tona dhe menaxhimi, deri tani është si është situata, në base neve në pretë, si pas paralajmërimeve, muaj shtator, do me thënë,
gjithë mjekët thonë se do kemi një val tjetër më të të ngjallin dhe një frikë tek shikuesit apo jo, po prognoza thot kështu, si thoni jo, çfarë do ndodh? Do kemi orë mësimore, do ulen nxënësit? Nuk besoj. Do ulen në bankat shtator? Nuk besoj. Pra, dhe më thanë, shkollimi do tjeti pa mundshër edhe në shtator edhe ma të qe, virusin nuk vind të dopsohet për kundrazi që e lezojmë ditë dhe fundit nga ekspertë të ndryshëm, laboratorët të ndryshme, jo në Magjani, për fatë keqë, institucionet tona që përmendet, s'kanë këto luks të bëjmë ulimtime dhe të punojmë në të kësaj. Jem të shpru në atë aspektin të organizimit, brenda institucionet shtetënore, brenda institucionet të ata, si shqipnit me thënë, njafë mjekë edhe u infektu. Jo se mjeku nuk ditë të mërot. Akoma nuk këtë di testimi kësaj është bëha jo. Që mba unë dojë. Po, edhe nuk e dim po sa është. Nuk e di ku që ka prodhu. Të janë ata të cilët ose mos flasim dhe në thënë edhe tek në të aspektin përësia se Maqedonia avanson në numrin e dëshmëris të personave me Covid në rëthin edhe më gjërë, dhe më tanë ka mjaftë rastet dhe vdekjeve, dhe më tanë një menagjim rrëth asaj, djel një doktor profesor me një institucion privat, dhe thë se ne bëjmë shërimin e Covidit me një mas të konsiderushme të parave, kje duhet të miret dhe të lumtohet, si e banë ata, nësaj mund të abuje, se nuk e banë në e shtetënore, dhe duhet të kjo deklarat e ti, dhe më tanë të miret më serios, unë ashtu e kombat, më intereson me çfarë institucione, me çfarë ka vërtetu saj mund të menaxhon dhe mund të shëron personat. Dhe keni fjalën pse nëse është ashtu e vërtet nuk e bëjnë tonat apo? Nuk e bëjnë atëre shtetënore, pse nuk e bëjnë për gjithë popullatën. Jo vetëm për ai për shembull që ka parë. Do thënë na ja për disa dyshime, do thënë se vallë do thënë na bëhet trajtimi si duhet apo nuk bëhet trajtimi si duhet. Un besoj se bëhet ajo si duhet. A mund të shkojmë në popullat, do thënë kanë filluar, do thënë shumë thashë thënë me të thonë se besoni se ju na thonë pacientët, jo, nuk shkojt dhe vdes shpi, nuk shkojt tu. E këtë deshtë ndërlidhem se jemi ka fundi i emisionit, a si edhe mundet një epidemiolog të qaron këtë. Pse po vdesin pacientët fakt, sidomos ata që futen në respirator? Pak janë ata që kanë shpëtuar. Në jo. Edhe është një dilemë se kjo po i detyron dhe me thonë edhe gjitha ata që janë prekur, po qëndrojnë shtëpi, profesor. Une nuk duhet të lidhem. Se ju, ama jo, regullë ju dhe nuk i epidemiologët edhe nuk i trajton, për qështë mendimin e juaj nëse mund që kjo është. Kompa kontakte dhe me personat të cilët janë madhë me tretimin e tire. Njëzit putë në respirator ma kur atër, nuk shohen zjedhe tjetër, edhe i kuptoj infektologët. Gjdo kush një anesteziologës e një tjetër, kur të shesë se pacienti i shkon, absolut, dhe tani katar ajo se si të futë në respirator vdek, petë më nëse futë vdese. Më tani, ajo është një nga të detirushme dhe etike morale që një momentin i fundit të ndimohet. Të ndimohet. Dhe më thonë, më është të detirushme. Që vdesin e të vërë? Vdesin se futën respirator? Vdesin se i ka, dhe më thënë, indikacionet. Ka jo, ka vdekje, dhe më thënë. Ete për nuk e futë, atë dhe ajdo, do të kese të njëtër pasuje, dhe më thënë, me vdekje. Më është të problemi se ajo që o panjora këti virusi, është ajo se nuk ebe vetëm një simptom, nuk ebe vetëm një smundje karakteristike. Tash edhe të rinjt, dëmton veshka, dëmton organet e primarës, dëmton zemrën, ka dhe më thënë në shumë vende ku ajë bënë ata. Dhe kër i gjenë këta pacientë dhe pak ashtu të dëmtuar me disa komorbiditete të më hershme, dhe më thënë, e bënë të pa muqme që edhe këta infektolog të bënë tretimin ata. Pra, duhet të dinë, pacientët edhe apeloj, të gjitha ta pacientët që i frigohen se që futën dhe respirator, po futën se ka nevoj për ata, jo se donë doktorit të fute, ose se donë të mbise, ose se këshme ratë. Dhe më thënë, thjesht, këtë hapë e bëjnë mjekët e bëjnë vetëm në momentin kër e shonë se pacienti i del nga dora. Se është momenti fundit që edhe diqka të ndimohat, edhe diqka të jep shonë, edhe këshme ratë. Dhe më thënë, mos dishohat nga jo se respiratorit e bëjnë ata. Pra, po është një ajo problemi që ditës fundit shumë hullëntus, shumë shkenstare e për tensin dhe me thënë edhe formimin e trombeve.
të cilët ka do që bojnë, domethënë e bojnë ata që pacientët të humbin nga kjo. Këtu bëhet tash lufta, këtu bëhet edhe shkencarisht nuk e bëhet as tepër domethënë tani ke ulëmtimi i vaksinës parasysh është puna e imunitetit ta jep pas jep sa kohë mbahet edhe shumë rat. Zbulohet vaksina. Ne kemi raste domethënë përmendën, tash nuk jam të vërtetuar shkencarisht domethënë ata të cilët e kanë kaluar për përsëri smur. Mendo një muaj, mendo tre muaj, mendo gjashtë muaj, akoma dhe më thënë, nuk ka bërë një periudhë e kalume, që ta shohim sa do të kesë imunitet kjo dhe si më rrë. Është e vërtet, i jepen, dhe më thënë, antitruptat prodhohen. Shumica, disa ka më tepër, disa ka më pak, ata që përmendin imunitetin solid. Antitruptat, por, prodhohen antitruptat. Dhe më thënë, kisi virus, e nëzit organizmin të prodhohen antitruptat. Sa është të mbarë dhe më thënë atje dhe nga që thonë ata kemi imunitet mire dhe shumë ratë, po edhe nga gjendje fizike, psikike të ti dhe gjendje normale e smundjive tjera të cilët i ka bërë. Pra nuk është se shkojmë spitale edhe të vdesim, nuk do shkojmë spitale se të vdesim dhe shumë ratë. Po edhe mendej shpije, nëse nuk ka shërbimi, nuk ka mundësia të thënë, se mjeku amë, nuk mund të imaginuje një respirator ose një botë oksigjeni, aje ka një shishe me oksigjenet dhe të apet, që ka mandej? Prandej janë edhe spitalet, prandej janë edhe terciaria, prandej janë edhe rastet dhe me thënë të specializuare për të, dhe nuk duhet populatët i frigohet saj, populatët nuk duhet i frigohet se është pozitive dhe të mshefe, populatët nuk duhet i frigohet të amare terapin për mjeku të amë, por duhet i trigoj mjeku të amë që mjeku amë të veshët në mënirë adekuate ku të shkon e që apet në mënirë. Ja dhe isha dje punova u ndjërsita, pita ujtëftohet, pita aku, dhe im shefën simptome dhe mjeku ame, dhe pse, dhe me thënë, nuk arsjeton mos pasje e kujdesit, përësje se më të dykuar, për zonë moment se mund të infektohet, dhe me thënë, por sinceriteti i pacientit me mjeku ame dhe me trajtimi në për spitalet, dhe me thënë, mjeku ame të komunikuje me atatë sekundarës ose të terciarës, dhe të ishte shumë i mirë. Unë e për fatë keshë nuk më dëgjohë për shumë infektologët të marin një këtë amë telefonën, të thonë, ej, më trajtu një dit, pës dit, me qka. Në këtë aspekt, edhe pësot, që është e mundshme, dhe më thënë, të dosja ti pacientit përmes mbaqjes elektronike të ditarit, të shohaj, se qka në marë, për mësarëm se shumit se këtire pacientit trajtuan, dhe më thënë, për kushte shtëpijake, është mirë që edhe këta të terciarës dhe të sekundarës, një telefonat, një kontakt me mjeku në anë, kjo lishmëri dhe tja letësoje rrugën dhe tja hape mjeku të terciarës dhe me thënë që jo sa më shpejt të vjenë dhe diagnozë. Për atë se mjeku ame konsulton infektologën e kam dëgju, e ta nuk e di infektologët dë njëherë a i pjusin mjekët amë, se si po e ja dilni se shumë, të mjeku amë i përgjithë shumë i, deri në këtë moment që ka në bërë. E di se trajton pacient me COVID, edhe di se i trajton mirë, deri tani mirë kanë kaluar, por rrasë nevoje, dilema jo paracitet sa i dihune edhe me fatmirësisht, këta persone janë me simptome më të lenta, ka pas edhe simptome të randa, dhe me thënë, po janë më të lenta të zirë mund të rejtojnë edhe në kushte ambulatore dhe atane, dhe në momentin që vinë, mos thuhet nëse të akuzohet, për shembull, e ke vënë pacientin. Por pse s'mpihet e mua? Merë telefonin, çau bën deri sot? Nuk thosë se mund të është me ditë vënë, por nuk do të thosë se me terapi e vënë më. Do të thonë, ki raport mes mjekëve duhet të ekzistojë gjithmonë, do të thonë, se është edhe etike. E keni vënë pacientin për shembull, prej paraqitjes simptomit parë dytë. Sa kohë mundet mjeku ham ta ndjek ose kur do të fillojë? Se e dini se testet që të gjithë po i bëjnë doktor, se ashtu algoritmi nuk po e kalojnë, ose apo vënohen në testimet dhe këtu po humbet kohë, mande pacientit po thonë se pacientit është paraqit vonë, edhe si kur dënë pacientin brinë, besom një doktor, profesor në terciare, do me thonë, ekziston një rrugë cilën duhet të kalojt, pres rezultatet, pres terapin mjeku nuk ja jep mjeku am kundër COVID-19 para se të del rezultatit dhe këtu kam përshtypjen se po humbim kohë, edhe pra, jemi në humjet kohës përsëri do të mendi me dit ose me orë. Po e bëj prej që ndëmë thënë, përndej isha i që duhet kontakti. A është humbër kohë me dhënjën e terapisë. Nëse nuk është humbër kohë me dhënjën e terapisë, atër arrohet edhe humje e ditve. Arrohet edhe humje, nëse terapia marë. Nësa marë terapia dhe fate, të cilën do të pajtoj, dhe me thënë edhe a infektologu, a i pulmologu, a i kardiologu, nëse është marë terapia, dhe me thënë, nuk ka humbje kohë. Pra, janë akuza, t
të cilët duhet të da. Humbje koha unë kur nuk është trajtu fare, është i lanë bazore. Atëherë unë shumë mund koha edhe ditore, edhe terapeutike. A këtë pra, që pjesë kur mjeku a mund të jep terapin me për COVID-19? A mundet me simptomet e para, doktor? Një ku amë, dhe më thënë, në kjo terapi të cilën jetë për COVID... Dhe ja ku gjemë këtë tem, ta bëjmë shto në vision se nuk e di me të përtit, jo. Unë thashtë nuk kem terapeutisë dhe nuk kap, dhe më thënë, nuk jo, terapi, nuk cakti terapi, por është e fakt, dhe më thënë, se një ku da amë, dhe më thënë, trejtojnë, dhe më thënë, këtë si smundje virusale. Se jemi edhe smundje të cilët tjera jemi virusale. Pra jepet... I për vetëm kunder temperaturës, kunder dhimbjeve... Në momentin, që komplikohet situata. Bëhet radiografi dhe ai sekundar se ja përshkruan se ka ndryshime radiografike, atëherë supozohet në raportin e sekundarës i thuhet mjeku tan fillove me këtë lloj terapisë, një kuan ka një mbështetje domethënë të atit të sekundarës. Pra është një jo rastësisht domethënë është një tretmant të cilët bëhet domethënë maqja temperaturës, radiografia domethënë dhe analizat laboratorike, dhe kjo është ajo që raportin që mase dërëzon një kohëm deri tek infektologu, pulmologu, internisti dhe shumë rrat, kemi një raport fiz, dhe më thënë që mund të fillohet, dhe më thënë edhe me dhanje e terapis kundër Covid-in. Edhe shumë pyetje, por besoj se ato më të rëndësishme i kaluam, dhe tani shkurtimisht se me të vërtet jemi në fund të emisionit, epidemiologia e përgjithshme. Profesor Dr. Nevzat Elezi, kemi edhe kapitull për COVID-19, ende se keni promovuar apo jo, e keni lënë nëse mbani, nëse nuk gaboj, nëse mbajt takimi profesionali i shoqatës mjekëve shqiptar, apo jo, të Maqedonisë, por a do mbajt ajo, nuk e di, në këto kushte pandemie, apo pse jeni mjek, do mundeni të mbani? Jo, se jemi mjek, por do jemi nga ata të cilët do t'i respektim të gjitha rregullat të cilët i jep Komisioni për smundje infektive, Njësit Ministria Shëndetësis, ne kemi bërë rezervimin të objektit të aritererik, do në banë slugë si gjithmonë që kemi mbajtë, dhe me thënë, data është e caktuar, protokollet që tani, dhe me thënë, mundona që ti zbatojmë, kanë filluar të arinë edhe temat i kemi të nxehta për pandemi, dhe me thënë, smundjet infektive në përgjësi dhe jo infektive disa, dhe në pretekst COVID-19-a, dhe janë një apel të gjithë mjekve në veçanti, mjekve të rritë, të cilët din gjuhë të huja, dhe më thënë, kanë mund të lexojnë edhe nga burime adekuate, të bëjmë punime, të vinë të diskutim dhe të alecojmë që nëse në shtator, tetor, dhe të kemi rënë numër të rasteve, të jemi të pregaditur mirë, dhe më thënë që të përballojna kësaj pandemie dhe të kemi pasoja shumë më të pakta, dhe duke bërë punimet dhe duke afruar kolegat librin e abstrakteve, në vendet e punës të tjere, dhe më thënë, do të kjenë një uzdus të mirë, dhe më thënë, se rade, do e një ligjerues në këtë temë, si do mështë për COVID-19, apo gaboj? Për këtë, dhe më thënë, do të kjenë një ligjerat hirëse, për e thënë, dhe ku sigurisht që të bëjmë promovimin, shpresim se dhe atere do të jesë edhe epidemiologia speciale, cila është tani në radhitje sipër, për më thënë, para botimit, dhe kom shfrizuar rastin të izolimit të cilin e kom respektu jo vetëm në kohën që patëm nevojë, dhe më thëmë, por në përgjësi kom shfrizuar, dhe më thëmë, të bëshkrimit. Kjo është libri 5, i 6 në rath, dhe të gjitha këtë në kohën e pandemisë, dhe më thëmë, në kom qenë në këshu i përpik dhe mundohem që të marim një orit sa më shumë mjekët e arshëm, dhe më thëmë, dhe shpresojmë që pas nesër dhe të kemë edhe provimin e epidemiologjisë me studentët dhe do të kemë këtë material për provim dhe për testim. Shpresoj se ju kom ndihmuar edhe atyre, në votimin e këtij librit, për arsye se ligjëratët i kam pasur edhe më herët nga kjo, nxis përsëri tham të gjithë kolegët, pa marë parasysh specialitetet e tyre që i kanë dhe vendet e punës e tyre, kanë material, ne të bëjmë punime dhe ne të i dërzojnë deri me 30 shtator, kanë afatë të dërzimit të abstrakteve, se jemi mjek, kemi nevoj, do të ambam, do të i shpërndajmë salat, në më thamë përësia se hoteli në ofron kushte që të reduktojmë numrin,
Do të thënë jo as të ngumbulluar. Do të thënë do punoni sipas protokolleve, do mundoheni ti vani. Dhe do të thënë tema të cilat të jenë të ndryshme. Takimi profesional të mbar me këtë e përfundojmë po këtë emision. Profesor, unë faleminderit edhe për këtë libër që më sollët. Po ishte dhuratë me shpresë. Me që kemi votuar me një kimik, e besoj se jeni mjek, e dini si duhet pastaj ti dezinfektoni duart, nuk do jeni rizikuar as ju, edhe unë pasi që ta marë kimikun, se i dim procedurat, apo si të përdorit një kimik, ju falenderit që ishit sonte, po. Ju keni edhe jubilejnë e provitës dhe... Po, i kisha, po ja, për shkallë që pandemije, unë nuk mora guximin të organizoj, nuk jam po... Zonjë Sërdije... Unë mund të shlajmëroj emisionin, duke ju falim drua juve. Me respekt nga... Falim derit. Shikues të ndëruar, ishte ky emisioni, ma mërmendja i para fundit për këtë cikel të 15 me radhë, me ne dhe me ju ishte profesor doktor Nevzat Elezi, epidemiolog, i cili sa do pak në dha qasë sharime dhe si më lek të kalojmë këtë stin verore, edhe duke jetuar me, ose bashketuar me virusin korona, ne të mundohemi që të mos prekemi, mos t'jemi bartës eventualisht virusit, duke mbajtur logari për të izbatuar gjithë një, dhe me thëmë protokolle, të mbajmë distancën, maskën dhe higjienën e duarve. Unë me shpresë se sërish dë shifemi të hënën e arqme, ju përshëndes, njerit falendroj edhe njerë dhe profesorin që ishte me ni. Nice. Falim dhe. Rafshim. Falim dhe.